Ladies and gentlemen, përshëndetje dhe mirëseerdhe tek emisioni pozitiv nga Hana në të premten orën 8 deri në 10. Jam Juli, jemi këtu me Qatipin. Good morning. Përshëndetje Qatip gjithë. Buongiorno. Good morning. Mirëmëngjes Donald dhe ti, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Ja, të gëzohemi gjithë këtu, jemi gati këtu për të bërë emisionin e fundit për këtë javë. Ladies and gentlemen, ora 8:00:40 sekonda, data 19 janar 2024. Po shikoja ca me dje që bën një emision në ora 6:20 nga tronin gjithja e fusni kosta që thon para 500 vjet është ka të paktën dy sheku i njërën tjetrën tash bota sa gjunat më kujtoi ajo ditë që tash dhjetor në vend janarit paska më kicën e i paguan të shteti ata e po themi fikse tani më ke skaku vetë jo kishte edhe më keq kishte edhe më keq ç'është e vërteta po gjëra që ndodhin kur je live bën dhe regjin bën dhe kujtë lexon dhe komentet shikon ande kruan dhe veshin kujtë oni bën gjitha gjëra që ndodhin anyway jemi këtu tek emisioni pozitiv i cili ka qëllim që t'ju jap çik pozitivitet më shumë një japim çik dritë ditën tuaj pres në jetë jo gjithmonë po ja u zbukurojmë atë cop ditë që keni të zbukurosh atë ditë më shumë. Anyway, ndërmjet këtyre gjërave që bëjmë, flasim për gjëra interesante, për gjëra të bukura. Tani kemi një temë për të diskutuar, edhe të cilën do të diskutojmë gjatë ditës. Është ajo tema për të cilën duam marrim mesazhet ne. Edhe tema është çfarë është diçka e vogël që filluat të bëni që në mënyrë drastike ju bën më të lumtur. Pra diçka e vogël që keni filluar të bëni në jetë, këto në bazë si praktik që bëni, bazë si gjë që bëni. Po filluat deri tani avash avash e keni ndërtuar dhe po ju bën më të lumtur, ju bën shumë më të gëzuar, shumë më të lumtur. Këtan do të thonë që tak ndryshoi ajo gjëja, ishte duke bërë gjën tënde ti ku do të çabi, bam kështu, i ke nga ana tjetër. Anyway, i përshëndesim gjithë, flasim dikush që tani të bëj fëmijë, thotë, do të thonë që sa bëri fëmijën, bum, ndryshoi jeta, këtë diku këtu dalë. Gjithsesi ashtu është ajo me fëmijët. Një bum direkt, do të thonë sa e provoja të bëja fëmijë, bum bësha i lumtur. E kupton? Gjëra që ndodhin ato anyway. Nën muajt e parë janë halle, pastaj. Ora ditët e parë para se të fillojnë muajt është me papara, e kupton? S'ka nevojë për halle për gjëra. Anyway, hidhemi një vrap shpejt e shpejt, do i lexojmë gjitha mesazhet tuaja në TikTok, Facebook, LinkedIn, Flickr, Tumblr, edhe në WhatsApp te 069 45 80 320. E përsërisim 069 45 80 320. Edhe hidhemi tek moti i sotëm, Tirana 13 grad, ladies and gentlemen, është shumë grot, shumë mirë. Është grot, po pse është me re, pyetja. Pse është me re? Po. Binde shi kur erdhi. Binde shi. Normale, edhe nesër do bjerë akoma më shumë shi, do bëj nami sot. Vute, do bjerë shi, sidomos andaj nga. Madi, po ta mendoni kur të vazhdoj kjo emision në Korik, do bjerë shi akoma kur të vij aty. Pak të freskohet vera. Në mes të dimrit, gjëra që ndodhin anyway, në Borç temperatura 9 gradë është më ftohtë se sa në Tiranë. Edhe në Bilisht temperatura për momentin është 3 gradë Celsius plus 3 gradë Celsius, po nesër do jetë 5 minus 4, edhe do bjerë borë nesër në Bilisht. Andaj nga mbasditja kush do të vijë në Bilisht, nga ora 2 do ketë filluar bora dhe do kënaqeni. Po ikim atë. Pas nesër në Bilisht do jetë minus 16 gradë. Jo, jo, nuk ikim lare fare, nuk po ikim, po ndrojmë mendjen. Pripisë u fona aftë ja, në minus 16 gradë nuk e di, po Prishtina 8 gradë, zonja dhe zotrin për momentin. Edhe Oslo është minus 18 gradë. Këta vdesin atje në të ftohtë. Nuk e di se si bëjnë atë mohabet. Ja, më mësuar më. Ka filluar njëri të shkruajnë, një thotë po unë që lexoj letra taro, thotë, e bën të lumtur datë që lexon, ose ata të tjerë varet se çfarë bëjnë njerëzit. Por se kam kuptuar si herë këto që parashikojnë, thonë që parashikojnë fatin që me letra taro. Si e lexojmë fatin kaq kollaj, yt ka rënë budallaj, do kesh fat të mirë, jo po kjo, jo po kështu. Si ta lexojmë, më vështirë thua ti, domethënë ta të, një sekondë po më vjen, uf, u loda. Prit se po më vjen domethënë alternimi. 50 pompa. 10 pompa. U, të la, të ra ku të shtangën aty se. Është talent, unë që thon ju ditë të them filxhanin. Ti e thyej në mes. Po. Okay, kafe, direkt do të shofam. Pas emisionit, pa puna. Ka menduar ta bëj karrierë dhe të marr lek për këtë muhabeti, të marr do pim kafe turke. Dëgjova që ajo ulërima që uliriste në atë burgun, ishte i merrte 80.000 lekë për një kështu. Për një seancë, 80.000 lekë për një seancë horoskopi. Nuk pranoj. Unë 5.000 lekë dua për. Jo. Në fund diç kam parë filxhanin më doli kështu, fiks. Si të ma thanë edhe. Po kaq frikë? Domethënë që zbulosh. Unë e gri filxhanin e kam mësuar nga plakat e lagjes kur kam qenë i vogël, po pavarësisht se kam ushtruar këto 20 vite. Ke mësuar ta lexosh, jo ta ushtrosh.
E, kam ushtruaru, lexoja plakave të fshatit. Mira lek kum ato, ok, 200 lek, po 200 lek që ishte. O rregullaja telefonit. Po jam kurse. Si ka mundësi që gjithmonë sa fillon leximi filxhanit, të ke një rrugë. Po po ke rrugë. Po ti rrugën e ke gjithmonë do dalësh te dyqani, do shkosh në market, do shkosh në shtëpi, do ikësh pesë një kafe. On kur pas një filxhani më tha, "Uhu, sa rrugë këtu tha." Ja, ndar rrugën. Nesër më në autostop deri në Portugali. Viu, çndet. Dera që ndodhin. Anyway, me qënë se është data 19 janar, ikën nga ti 3 javë të janarit, asë një farë të javë. 8:05:51 sekonda, dhe si sot kanë lindur shumë njerëz të njohur, shumë njerëz të bukur, shumë njerëz të papar. Pa kush kanë lindur ojër? Gjithve që na përshëndesni. Ka lindur pulkeria, për shumë. Dhe jini pulkerin? Ja. Kësha vite pa dëgjuar, është një mbretëresha Bizantit, njëherë e ikonë 1450-53, Jo, në 453, një 1453, në pas 1000 vjetësh e mori Bizantin edhe Konstantinopolin e morën Turqit, Osmanët në atë rast, por në 399 ka lindur kjo tipi, edhe vdekin 453, ka qen vajza e këtij tipi, si quhej ai, e Teodosit të parë, ka qen vajza e Teodosit të parë, për histori e qaj, jemi të papar, pulkeria ka lindur. Pulkeria. Po, pulkeria, kishtë ajo? Pulka. Ore, mos e shajti pulkerin, mo. Po nuk e thash, pulka, shkurt. Jo, ma jo, është, ti është shkurtimi. Pulkeria, pa, pulka. Po, ditë në hënë dhe do të urojmë. Kan dal sa të zgjuar, thot, që u athua hallin edhe japin vendimin e tyre gjasme në bazë të letrave. Po ç'është vërtet ta kshu funksionon, i thua shqiptarit, shikoj se jam psikolog me shkollë lart njërën ti. Jo, nuk dua psikologu. Do të shoh filxhanin. Ah, okay. Now tell me. Do 50 euro në orë që të vesh te psikologu. Po 10 që për të vajtur tek ajo që thot letrat, direkt bam bam. Anyway, James Watt, ai që shpiku Wattin mbi të gjitha, është një krijues, inxhinier mekanik dhe kimist, ka lindur në 1736. Njëmi herë ky. Kisni me kile. Me kile, sa të shoh. Fjala kile vjen nga shqipja lashtë që kile i thon 1000, kështu që i thon 1000 watt, kilowatt, që i thon kilogram, 1000 gram. Shif shif. Edhe ka qenë dhe kimist ky tipi, ka është marrur dhe me atë me motorin e avullit, po keni parasysh ato që u bën barkat më mbrapa. Ka lindur 1736, jo mbrapa u bën dhe atë në ato kohë, atëre ishin varkat, besoj se dërsa venin me varka lëvizin, ka qenë ato, jo vetëm varkat me vela. Anyway, James Watt, ka lindur, what did you say? What? Në 1736. What is this? What is this? What is anyway, this? Ka lindur si sot. Në njerës të tjerë, Edgar Allan Poe, që është një poet, që ka shkruar disa libra, edhe disa libra detektivësh, e këshu, Edgar Allan Poe, si për shumë Murders in the Rue Morgue, ka lindur në Boston të Massachusetts. Unë mendoja se ka qenë anglez gjithmonë, po ka lindur në Massachusetts, ladies and gentlemen. Ore të marrin 50 euro. Çat tap topi thot. Të marrin 50 euro. Të marrin 50 euro. Ore, unë një pesë dua për të parë filxhanin. Mbledhem në këtu rresht, po. Po tha s'ka gjë filxhani, ikni, më mbini që po çka tjetër. Ore, s'ka tjetër. Jo, po më ngjem vetëm të thuaj çka tjetër. Jo, po shkoj nga fundi, ani nga skam. Donald, imagjino Juli vetëm të pa filxhanin. Skeru, hajde, ik, tjetre. Dale. Tjetre. Shko ma qiku jun. Shok një bilet 12 euro me 10 euro për 3 euro për Paris. Ju qeshni, po une shikoj vërtet filxhanin. Nuk mund ta shpjegoj, është nga gjërat që i kam bërë më përpara se të besha shumë i mirë matematik. Vëlla, jam shukur shta. Kë shpjegoj të atat jetë. Apo ja shikon qik ti mu? Shti shikosh ti. Pa. Ti zdoj gjësh filxhanin. Do fta kemi në një avert të mirë, në një lajmë të bukur. Do dalë në një ditë edhe do them filxhanet. E kam seriosisht, po mos u habis një. Mirë, mos se janë superstition. Unë jam person superstitios, kështu që s'po. Çdo më thënë janë superstitios. Beson në këto gjëra? Po, le të themi kam një formë besimi. Kështu që ti beson tek hedhja e kafes. Kështu që pse mos flasim, ato të flasim nëse ti beson te hedhja. Po un besoj, po e ke, unë thashë në formë shakaje, po ka raste kur te kalon shakan, le të themi që. Ah, domethënë është blasfemi do thotë. Ëh. Domos e shaj këtë gjën sepse po mshan zoti ndim kafexhiu thotë, pak ashtu. Kafexhiu. Gjëra të tilla, po. Jo, e vërtet. Do të jemi. Se un zotin e besoj. Po tash ora për kafe do të më. Jo, un zotin besoj. Fuqia zotin. Po flasim për kafe nore. Po flisim për kafen. Wow. Okej. Kërkoj ndjes për gjithë, se u bëm lëmsh. U bëm lëmsh, le, ti atë që them ata me hebrejnë të le, maroj, gjatë herë, jemë bërkeq. Ua, është e bërkeq. O, pëndohen, përse i pëndohen. O, pëndohen ata hebrejnë, se qka që pëndohen. Se qafa. O, le, isha u keq.
Jo, fendoj me stil, pa e ditur, nuk e dinte, po. Jo, nuk e dija, nuk e dija edhe. Se çaj tha, tha çefut. Po ti, po ti pse bien grop me mu? Ashtu janë valla. Ore ti, dëgjoj këtu. Bien grop me mu. Kthehemi te ditëlindjet e sotme, ladies and gentlemen. Javier Perez de Cuellar ka lindur si sot, është diplomat peruvian. Edhe kryeministri i Perus në 2000-2001 ka lindur në Lima, është ai tipi që është marrë shumë me ka qenë dhe sekretari i pestë i Kombeve të Bashkuara në 82 deri në 91, ai që bëri tranzitën, po e keni parasysh, mm-hmm. domethënë kuran të gjitha këto të komunizmit që ran, ishte ai Javier Perez de Cuellar, Cuellar, de Cuellar i vije, sepse që nga Peruja. Anyway, dhe në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot, veç Rahmanit që është ai Ziaur Rahmani, Phil Everly, rock and roll singer, Phil Everly, the Everly Brothers, Everly Brothers. Po, Phil Everly, dhe një golfer grua e cila ka fituar gjithë ato çmime është Mary Mills, ka lindur 1940. Johnny Joplin. Si ishte emri edhe një herë ti lutem, Mary? Mary Mills. Mills. Okay. Mollyri. Mollyri. Jo, unë dëshmë të them një kështu si mjalti ose si mielli, kështu më dëgjova. Janis Joplin ka lindur si sot, ladies and gentlemen, në 1943. Sa e vjetër Janis Joplin, është një këngëtare rock and roll e vjetër, shumë njëri interesant, vinte vërdall zbatur, ka qenë vajzëzela e Amerikës, ka lindur në Port Arthur në Texas, fshatare që ka. Po që Amerika s'ka fshatra, dini ju, vetëm qytet e ka. Dolly Parton. Ka lindur si sot, Dolly Parton është ajo tipja që ka lindur 46-ën. Ua, ka lindur më mrapa kjo se sa kjo tjetër, është Dolly Parton. Dolly Parton është 78 vjeç, është ajo tipa që egzageron të gjithmonë, bëhej bukur njëri tjetrin, dhe të gjitha lekët, miliarda i dha për bamirësi. Ajo që ka kënduar atë Jolene. Jolene. Edhe ka qenë simbol njëri tjetrin, të gjitha lekët i dha për pavarësi, për bamirësi, shumë njerëj i mirë ajo tipja, jo se dha lekët, por në përgjithësi që shumë njerëj i mirë. Edhe lindi si sot, 46-ën, Katie Sagal, aktore amerikane, ajo që luan Pegun te Married with Children, për ke parasysh? Tipja ka lindur në Los Angeles, California, është normale atje ka lindur dhe kishte më shumë akses për të bërë aktore dhe mund ta provonte 20 herë, ndryshe nga një herë siç e kanë gjithë të tjerët. Anyway, në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot, kemi princeshën Kalina të Bullgarisë, e cila ka lindur në Madrid. Pavarësisht se është princeshë, në më duke se s'kishin maternitet në atë. Ndërkohë që, më falni se për ndërpres. Po të ka falë. Ndërkohë që në radio, në BBC, në Amerikë, dalin këto, kush ka lindur dhe del që ka lindur aventurat e Yulit dhe thot, po normale në Shqipëri ka jetuar, sepse atje s'bën autostop njerëzit dhe normalisht dhe ti famshëm, normalisht që sepse gjithmonë Yuli ka pa të që ka lindur në Hollywood. Okay, ka lindur, po, ka lindur në të gjithë, onë New York, onë Los Angeles. Unë ato njoft, pjesë më mirë aktorve, aty njoft, dhe të Los Angeles ose të Hollywoodi. Në më dojnë, për shkak të filmave, sigurisht. Është ajo këngëtarja pop singer Coco. Është japoneze, në të vërtetë ka Makishi Satoko. Galim Makishi Satoko. Makishi Satoko. Satoko. Sa lindë në Shqipëri për shkakun. Jesi ti je i veçantë. Je unik. Sa dëshëm të thonë unik. Unë jo të paktën 20 njerëz në Big Brother, në atë në Borsh që do ishin më shumë më personazhe të bukur për Big Brotherin se sa këta që janë futur. Më interesant. 20 veta. Do thua shti, okej, okay, më mbrapa kur fillon lexon DSM-5, DSM-5 ndalin që këta janë të lënë atrut e kokës. Po janë shumë interesant. Ka fshatrat njerëz interesant shumë kështu. Gazmor, Misor. As për fama, as për gjë për çat, duash ti histori që i ka fshati, nuk i ka asin lloj televizioni. Është e vërtet. Anyway, në njerëz të tjerë që kanë lindur sot, edhe ku kanë lindur, të gjithë janë të rinj dhe janë nga këta youtuberat që tha Donaldi. Ka lindur Rika Ishikawa, që është një këngëtare tjetër japoneze, më thjesht e thënë, po është ka lindur në Yokosuka të Japonisë. Edhe pastaj të tjerët janë shumë të njohur për të njohur ne, kupton, janë ca me na që kanë lindur 2010 ne, por është tani kur ka lindur tjetri 2010, çfarë thuash? Po është shumë interesante thonë këta. Flasim me linj direkte, ladies and gentlemen, që nga njëra anë e botës deri në anën tjetër. Në i thamë për ditëlindjet, tani vemi qik shpejt tek ditët e vitit, sepse ka disa ditë që i festojnë, ca të bukura, ca të bëgjia, ca ja fusin kotë, po ca janë vërtet interesante. Mus më intereson ato të kotë, më intereson ca ditë është sot. Po, për shumë, është dita nacionale e kalapachkave, sot, është e këtyre, e kutive. Jo e kanacheve, si kanache birrës e këto,
e atyre si konserva, ato që majnë konservat e pa? E fasuleve për shumë. Pa? Si quhen ato? Kavanozi them. Kam... Po jo, po janë prej hekuri, prej kështu. Janë prej hekuri, thot për kanaçe. I thon tin can. Tin can, po, në anglisht i them un. Po po, si pun kanaçe, po kanaçe, ato kavanozi. Konserva është çaj tipik kanoçe. Kanoçe. O kanoçe me jau, tona të mira. Është sot dita nacionale e kanaçeve. Është dita nacionale e artistit të pa, si thon, siç është ushtari pa njohur, është artisti pa artisti ilegal. Ata që bëjnë vizatime në mur për shumë. Ah, jo, street art. Street art. Po, ata që luajnë muzikë pa leje, kupton, ata që luajnë muret, grafiti njërën tjetrën, ata që Banksy me shok, mund t'i dilin dhe Banksy, ne se morëm vesh kush që ky Banksy përfundimisht. Ai tipi vend ato vizatimet e bukura në për rrugët e Europës apo të botës, edhe asnjëri nuk e di se kush është. Edhe një ditë ky Banksy ndërri një vizatim të bukur. Në një kështu për të shitur, e shiti 10 milion se a shiti, në momentin që thamë po shitet, filloj e vzzzvjet në qëtër. Ma, tregosh një nga punimet e Banksy, të lutëm. Po, është ajo tipja me tullumbace, për kevele, vështë një vajzë e marrin tullumbacet më të lartë, mm-hmm. dhe në ëndrat ikin vetëm më të lartë. Është dita e memorisë mirë, këtë në që vëse ke disa fotografi të vjetra, që nuk i shikon asë njerë, tani është momentit ullisht dhe të shikon, sepse sot është dita e memorieve të mira. Është dita nacionale e kaçupeve. Kaçupe? Po, po, e popcornit. Kokoshkave, si u thoni. Kokoshkave. Kaçupe, tha. Kaçupe, kaçupe. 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 Kokoshka, hajde. Dita nacionale e kaçupeve. Ne themi pufka. E pufka. Pufka. Pufka, ta bëjë. Pufka. Jo shapka, tja. Pufka e në kokoshka. Jo shapka, tja lepika. Shapka e në pitka, vasht. Edhe pufka të nga e kokoshka. Nuk janë ato shapka të janë puf, kështu. Anyway, dita e kokoshkave, sot. Atyre i themi papuqe, vla. Papuqe? Po me puqe. Papuqe. Papuqe. Është dita e kokoshkave sot. Edhe një duhet marrin kokoshka këtu ta bëjnë si punë kinemaje. Përshëndetje. Ne duhet ta marrim në mbulesën e bukës një. Marrim. Ja, jo, është në mbulesën e bukës. Po çudi si kanë haruar njerëzit na thonë mirë. Po tani aqi natë kishim. Aqi natë kishim. Po jo. Gjërat që ndodhin anyway. Po këto janë gjërat që kanë që janë për sot, e kupton, domethënë datës 19 që ka çike vakët kjo data 19. Kurse nesër po doni ti festoni që sot këto janë ditat për nesër, e kupton. Është dita nacionale e të mos paturit telefon në shtëpi. Para nesër është dita që ju përfundimisht mund të rrini pa telefon. Pa telefon fix nuk ka. Pa. Pa telefoni fix zakonisht për shtëpi për zyrë. Për zyrë. Se ke telefon fix ti? Kam pasur. E kam pasur numrin aktiv. Kam pasur telefon fix për atë punë. Unë s'kam pa telefon fix. Në fakt s'ke as televizor as sot, po. Po ti shkruaj telefon fix në borxh mua. Është dita e të dalurit një xhiro në natyrë. Sot është dita e sot apo nesër? Nesër, fal. Nesër është. Mm-hmm. Është dita nacionale e të pushuarit duke pirë kafe, atë që bëni ju domun pushim, edhe pini kafe në pushim. Pim kafe duke pirë kafe. Të bëjmë pushim duke pirë kafe. Duke pirë kafe. Po. Sa u çova nga lokali çuna, pritë se të pimë kafe tjetër. Anyway, sot nesër është dita nacionale e dashnorëve të djathit. E njerëzve që duan shumë djathë. Lover cheese, of course, my friends. Of course. Dita e dashnorëve të djathit është cheese lovers. Po pra. Dita e cheese lovers. Cheese lovers. Është dita e pranimit sot. Dhe me thënë që ose tjetëri thot janë budala, të tjeshtë e pranon që është budala. Që ose tjetëri thot... Së mund thëmë jo për shumë? Unë në pëlqen jeshilja dhe tja e ka i natë jeshilin, nesër është dita që të pranosh, e thosh. Ba. Okej, okay. Unë e pranoj, që kjo aqë është e kanë lënë trut e kokës edhe që ti bëjmë tani. është dita nacionale e kam koderit, thot kam koderi janë këto kamerat janë këshu që hapen këshu, plip, flip, e ke prashu si... Më duke se shof një kam koder. Po, kemi një ati, e kemi mush me kamere këtu. Edhe është dita nacionale nesër e Butter Crunchit. Butter Crunchi janë ato biskotat kështu që janë me gjalp. Po me gjalp brenda. Le petit beurre, po e keni parasysh? Le petit, po. Le petit. Edhe dita e DJ-ve është nesër. Oh. Oh. Dhe djegim muzikë domethënë nesër. Ladies and gentlemen, për ata që janë DJ, nesër DJ-t kanë party domethënë. Dita e ndërgjegjësimit për pinguinët është nesër. E kafsha ime e preferuar pinguini është. Të pëlqej pinguini? Po më. Pinguini bo po thuj si jetë të rezikshme në të ftohtë, acartë. Si pëlqen sa si nuk hahet pinguini pandaj. Pinguinët e Madagaskarit nuk jetojnë të ftohtë. Okej. Merë të pinguini tropikale. Edhe dita nacionale e të përdorurit këto gift kartet, ato që janë për supermarketet. Po DJ një edhe pinguin dy. Imagino tani një pinguin në atë në Antarktidë, atje që është i destinuar për të bërë DJ, po tani nga halli është bërë
është bërë roje për të portat e bodyguard. Bodyguard për të portat e anës teme, kupton, të asaj të Antarktidës që marrën bota, edhe i lë të gjitha i braktisë dhe fillon luan DJ-n, edhe është një meme shumë e bukur me një tip që në një vend me bor, me kaq bor, domethënë ishte në një party edhe kishte pak bor, e vizatoi vet atë të DJ-n. Ah, po, e kam parë, e kam parë. E ishte dhe shoku pastaj me vape që e bote kështu. Po, e kam parë. Që cigare ajo ça vape, edhe imagjinoj. Vape, sa aq tym sa lëshonte ajo. Vape ka qenë në 2000, domethënë ajo me bulgare në 2000 vape ka qenë. Shkruaj, improvise DJ. Ka qenë vape. Vape, dhe që vajte për fix për vape. Anyway, në gjërat që po ju thosha që mësova dje, unë pash disa gjëra që ishin që ishin shumë interesante. Pash që në Wimbledon, këta që është ajo e tenisit, këta tipat që bëjnë trajneri, si thonë gjukatës trajneri, këta që fishkojnë hyt, penalti, ka parasysh? Arbitrat mësojnë shumë fjalë të pista në gjuhë të huaja, sepse është e palejushme që të shash në Wimbledon. Po ti mund të shash spanjisht, ti thua joder, po ta madre. Ai duhet ta di se çfarë thua ti, që të bëj tër, se nuk mund të thot ai anglezi, oh fuck mate, e ti thua penalty, humbe pikën. Edhe ky tjetri të thot, o qire malaka, edhe mos i thosh gjë, kupton? Është kështu që i mësoj. Pak duan mësuar këto, domethënë. Edhe ekziston ai libri si të shaj nga plaka në 50 vjet të botës. Durat. Një nga sportet që nuk e kanë censuruar akoma, e kanë filluar e bëjnë me delay tani, është të Formula 1-shi, të cilin zakonisht kur shajnë atë tipat s'ke çu bën se. Jo, gjithmonë me delay ka qenë. Po, Formula 1 po gjithmonë me delay ka qenë. Që mos shajnë. Ka qenë gjithmonë një xhiron mbrapa komunikimin që ka dalë në televizor me atë që është bërë. Gjithmonë ka qenë një xhiron mbrapa. Që mos shajnë, do me thënë edhe shajnë ata javën pii. Po, të gjitha sharjet kam vën me pip, vetëm ato sharjet e Kimi Raikkonen nuk i vën me pip, se më sa duket nuk di njëri për njështë atje. E thota, e re, thota i përkete atje. Gjera që ndodhin, po është nga të vetëmit, do me thënë që shajnë atje edhe nuk kanë qaj bëjnë. Po nuk është me Kimi Raikkonen të asik, su që. Po kur ka qenë i thoshte shut up, i thoshte I do what I want, i thoshte I know what to do, let me learn. E njëjta gjë ndodh sot me pilot të Ferrarit. Dhe ata këshuan, protestojnë. Ajo, ata bënë si duan ata. Okay. Ma dhe një gjë e bukur gjatë sezonit kaluar, do më thënë, sepse Ferrari u fut pretendent shumë i madh për të konkuruar Red Bullin, dhe u fut në pit stop dhe këshin arruar të merrnin një gomë. Do më thënë, ja u që në gomën brafa dhe porinin po prisnin, në rinë të gomë haradës. E këshin dhe një talim duket. Pit stopi më gjatë në botë. Jo, më gjatë i prafa. Dhe ta mendosh që atë moment, kër u fut në pit stop ishte vend para, sepse sot në Formula 1 ndikon vetëm pit stopi, sa më shpejt jetë, aq më mirë është pozicionimi në renditje në tabelë. Po duket, kam furnizime me naftë apo 4 pit stop, është vetëm një pit stop që mund bëhet ose maksimumi 2, në varësi të klimës dhe të kushteve të pistës. Do tani zvarren më nga pit stopi. Varen nga pit stopi. Nga gomat varen. Çdo gjë varen nga gomat. Vetëm nga gomat, nga teknologjia. Po nga fuqia motorike, se përgjithsisht fuqitë motorike janë të njëjta, përdoren edhe sistemin DRS, domethënë, edhe nuk ka sistemin. Sistemin e DRS. DRS. Okej. Po vim pse dëgjoj kam pimë burtë. DRS. Po fiksi sistemi DRS është atë më shpejtësh duhet. Hajde. Anyway, në 2001-shin në Disneyland, që është ai vendi që paguan lehtë kokës për të kaluar nëpër ato gjëra të mëdha. Në Disneyland të Francës apo të Amerikës? Në të Amerikës, në të Amerikës. Janë ata tipat që vishen, që janë si kështu, animator, njërën animator, ata bravo që vishen si Mickey Mouse, si njëri si tjetri, por shumë prej tyre do dukeshin brekët e tyre. Kupton, ça vishin brekë, jeshi lecat kuqe, ça kështu, ça ashtu, u dukeshin brekët dhe këta vendosen që çdo njeri që punon atje të vesh brek nga këto që i ka kompania. U jepnin një pal brek një lloj të gjithë. Ja ato gri që mbulojnë ngjyrën, ja. Që ishin të gjitha një lloj. Ku do të çan ngjyrë që? Jo, jo, kanë kështu si edhe te green screen, që ose pas disa veshje, edhe se edhe i vishnin edhe i lanin në një vend ku diun se si bën këtë muhabet, pasi disa veshjeve, thonë zinin morra njerëzit atje nga brekët. Po di se vesh tjetër vesh shon. Normale sikurse njerëzit morra na brek gjithmonë. Normale, po ti laj dikush domethënë, dhe të marrësh mos i marrësh prapa ato tuat. Në problemi është rulet ruse me brekët. Pastaj ku diun bën një grev ata se çfarë bën edhe pastaj lejoi prapë që të veshin brekët e tyre. Po si lindet domethënë 2001-shin as brekët të vishnin. Imagjino ça kompanie e miliarderësh domethënë që nuk lë njerëzit atje, edhe njerëzit vënë, "Ua, unë do bëj xhiro atje thon ndërkohë që ata paguajnë me 10 euro në orë." Që shumë për ne, po pak për ata, këto si njerëz të shtypur
të botës. Anyway, mësova djeqë po lexoja që në atë në Rusi ka tre lloje arkitekture. Ajo e Stalinit, ajo e këtyre. Se qenja 2-3 të tjere, këton, se këta i thoshin këshu. I thoshin staliniskam duket, njërës që i bënde Hrushevska, Stalinska edhe Brezhnevka. Domthon një pal që i bënin të bukura kështu ato ndërtesat njërën tjetër, e ke parasysh siç janë bërë Moskë, një pal që janë ata katrorët e pallateve që hajde futuni sa më shumë, këton jeni në fshat të gjithë, bëjeni pallatin vet, jetoni vet atje edhe një pal atë më të bukur akoma ata urat ato gjërat e bukura, ku diun. E kanë dhënë tre lloje mënyrash të ndryshme, njëri si pëlqenin ato, kurse tjetri donte të ishte më pragmatiste, këton. Bam bam. Shumë interesante ajo se si kishte kështu lloje të ndryshme. Rekordi botror për parashutat më të shumë ta hedhjet e parashutave më të shumë ta në 24 orë i ka bërë njëri që është hedhë 640 herë bërë në 24 orë 640 herë fiu. Ka thyrë rekord, jo vetëm një rekord që është hedhë 640 herë, po dhe besoj se njëri që është hedhur më shumë në përgjithsi mbase ka dhe trajner që dhe më shumë dhe njëri që 640 herë resht nuk ka pësuar aksident. Këtën se kjo me parashuta ka një gjë që mund t'i dhe zhe pa parashut. Po si bie pastaj në kuptimin me buk. Po vetëm një herë. Po vetëm një herë. Është shkencërisht e vërtetuar se ti vesh një herë me parasut në jetën tënde. Po vetëm 640 herë është hedhur ky tipi në 2006-ën. Edhe ne po e mësojmë tani. Sa kapi çalti pi fare. Skaj. Ja u taut fare. Skaj. Në Amerikë Alexander Hamilton ka qenë i pari politikan që është përfshirë në skandal seksi. Ishte po kishte një lidhje dashurie me një 23 vjeçare e cila që e lidhur, edhe thonë që mbase burri i saj e futi në këtë, do e ndihmoi që të futej bashkë me në këtë mohabet me Alexander Hamiltonin, që pastaj ta kërcënonte edhe ti merrte lek. Bënte shantazh. Shantazh, blackmailing apo manipulation. Blackmailing. Okay. Jo manipulation, jo, tani ja hodhi, hajtë shëndet. Thon. Anyway, në 1936. Pse është quajtur skandal, se kuptoj? Po, se ky është president, ajo që e martuar. Shëga njëri është në fund ditës. Po, është president, është si ai. Kush e tha këtë? Bushi e tha, jo se tha Bushi, se kush e tha një nga ata i tha, I did not have sexual intercourse with this woman, me atë Monica Lewinsky që kështë. Clinton i ka patur skandalin nga këto. Clinton. E këta në dali pastaj që kështë e shkruajti dhe libra, jo bërë nami, në bu shumë njëhur vetëm për ata një, ajo që bënde internship ati, edhe gjera që ndodhin, anyway. Në Japoni, në 1936, dy nga këta që hedhin shtizën japonezët për lojrat olimpike, në 36 dolën barazim në vend të dytë. Në vend të bënin prapë se do të bëjnë një gar tjetër, siç bën këta këtë vit, ke parasysh që hodhën kështu, vend bënin prapë, e ndan edhe florin edhe bronzin në dysh, edhe bën medalje gjysmë edhe i morën në shtëpi që shikoi se i kemi të dyja. Që të ishit të dy. Këtu në lojrat e fundit dikush i ndau një italian me një tjetër që filluan gëzonin edhe hidheshin. Ke parasysh nga kërcim së gjatë i bën vitin e kaluar, por këta e kanë bërë që i ndan në mes. Anyway, në gjërat të tjera është kjo Kristin McVinga Songbird, e cila është kryeti për gjysmë muore, thot, edhe nuk ishin kohë ta regjistronin, kështu që vajtën direkt ditën e nesërme edhe e kënduan në festival të gjithë bashkë. Anyway, ne shkojmë për një break të shkurtër, themun. Of course. Kthehemi pas pak me gjëra pozitive të bukura. Kemi disa gjëra për të thënë, kemi disa gjëra për të ndarë me ju, kështu që shkojmë për një break të shkurtër dhe kthehemi për 3 minuta.